Faleminderit. Nderuar përshëndetje. Dashë me të pyet sa da ke votu? Po. Çysh ka i procesi i votimit? Shumë mirë ka shku, s'ka vretje, jemi të kënaqur në procesin, shumë qeta kon me një fjalë. Mërgëmtar? Po. Prej cillit shtet vjen? Prej Gjermanisë vjen. Qysh ai po të pes. Ekstra ju marrë me votueses, se kum pas njët, po. Me shpreh vullnetin tim qytetar që i kemi ndaj atë dhot. Qysh po duket sot Prizreni? Shumë bukur jetoj në këtu, nëse prej ka fshatit, po jetoj këtu. Domethënë më kanë para ditë kum votuar në fshat edhe ju më kthy këtu, po. Shumë bukur. Fantaziu në vi shpesh këtu. Vendi jam qëtu më rritur. Faleminderit shumë. Shumë Natën e mirë. faleminderit. Ju përshëndes. Resol, ne po qëndrojmë edhe pak në këtë zonë të Prizrenit, pastaj për çdo në fakt në momentin kur mbyllen edhe qendrat e votimit, do të jemi prapë me ju për t'ju treguar nëse janë mbyllur me kohë dhe si ka shku edhe procesi në krejt komunat që i kemi përcjell sot gjatë ditës. Nëse nuk keni ndonjë pyetje. Faleminderit shumë, Djelza. Faleminderit, nga Prizreni jemi në studio me një misafir. Një misafiri i cili na vjen, ndoshta do të këndoj, po këtë herë vjen jo për të kënduar, po për të fol pak rreth kësaj të dieleje edhe në prag të fund vitit, por edhe të zgjedhjeve. Fatoni Sufi, mirë se erdhe. Mirë se u gjej, faleminderit shumë, Resol Blerona. Për mu është hera parë që një studio televizive, për cilën tema është normalisht dita e zgjedhjeve. Kështu që faleminderit që më keni zgjedhur. Lutem, edhe artistët? Se jemi zakonisht me qenë vetëm për projektet ose për punën që unë kam, kështu që ndjesi e mirë. Po, sepse edhe pse artist edhe fokusi më i madh te muzika, ju në fund të ditës jeni qytetar të këtij vendi që edhe ju ndalet rryma, edhe i gëzoni edhe të mirat edhe të këqijat me një farë fjale, prandaj u takon edhe kjo hapësirë. Ke votuar në Prishtinë? Po, në Prishtinë. Ka disa vite që me vend votim tash në Prishtinë, se para disa vite normalisht vendbanimin kur kam lind, ka qenë Zhegër, komuna e Gjilanit, që që tash disa vite me radhë jam në Prishtinë me vend votim. Si shkoj sot votimi? Shumë mirë. Rreth orës 3 mbas dite, qetë, funksionejke shumë gjithçka njërën më të mirë të mundshme. S'pash gjithçka që nuk funksionejke. Se ta ka kap synin, kështu që ka mujt me qenë pa rregullsi. I përhershëm në, pra, kujdesesh që çdo palë zgjedhje, sidomos nëse je në Kosovë, ta shfrytëzosh të drejtën e votës? Që nga viti 2000, që kom pas drejt vote, deri tash nuk ka mungu asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. Okej. Domethënë, në vitin e 2014, kur kam qenë në Zvicër, dhe jo marrë një javë kom pas gjatë të asaj kohë e periudhë, si në lloj pushimi e kom shfrytzu drejtën e votës. Domethënë, asnjëherë s'kom mungu. Çfarë pret zakonisht ti nga zgjedhjet? Ose këto konkretet, çfarë pret? Unë, si qytetari këtij vendi, normalisht zgjedhjet kanë shumë rëndësi për një të ardhme gjithmonë sa më të mirë për vendin tonë.